Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi në një konferencë për shtyp tha se vendimet e Bankës Qendrore të Kosovës vetëm synojnë të mbrojnë integritetin e sistemit financiar të vendit dhe shtoi se rregulloria e BQK-s as se lejon dhe as se ndalon dhe as merret me dinarin serb, nga që asnjëherë s'ka qenë në fokus ndalimi ndonjë valute specifike. Ai deklaroi se rregulloria e ndryshuar e bankës për operacionet me para të gatshme, ku specifikohet se moneda e vetme që lejohet për kryerjen e transaksioneve është euro dhe rrjedhimisht përjashtohet dinari serb në Kosovë, theksoi se asnjë qytetar nuk ka arsye të friksohet nga zbatimi rregulloresë së re, e cila pritet të hyjë në fuqi sot më një shkurt 2024. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kërkuan nga qeveria e Kosovës që ta pezullojë zbatimin e rregulloresë dhe t'u jap kohë serbëve lokal, megjithatë zëvendës kryeministri kosovar nënvizoi se rregulloria nuk do të ndikojë në komunitetet me shumicë serbe. Duhet të bëhet e qartë që kërkesa parësore është sigurimi i një tranzicioni të lehtësuar dhe siguria e qytetarëve serb që implementimi nuk nënkupton dalim të transfertave nga Serbia. Menaxhmenti BQK-s ofroi opsione se si të rregullohet kjo pa shkaktuar vështirësi dhe paqartësitë e qytetarëve serb që kanë operuar me dinar deri më tani, deklaroi Bislimi. Ai njoftoi gjithashtu se më një shkurt nuk do të nisin masat ndëshkuese për qytetarët që nuk e zbatojnë rregulloren e BQK-s, por se ekzekutivi do të angazhohet për të mundësuar një periudhë më të gjatë tranzicioni, edhe për komunikim më të qartë dhe efektiv publik me komunitetin serb në Kosovë, duke thënë se Banka Qendrore e Kosovës do të flasë edhe me Bankën Qendrore të Serbisë. Në zonat e banuara me shumicë serbe në Kosovë, përveç valutës euro, deri tani është përdorur dhe dinari. Në katër komunat veriore, Mitrovice e Veriut, Leposavić, Zveçan dhe Zubin Potok, çmimet në përdyqane janë të shënuara me dinar. Viteve të fundit është praktikuar dhe importimi dinarve nga Serbia, por nga një shkurti kjo praktik pritet të ndalet. Ajo që ka ndodhur në Banjsk të Zveçanit, ku Milan Radojčić organizoi band terroriste për sulmuar Kosovën përmes financimit të Serbisë, nuk guxon të ndodhë më kurrë, ka thënë ambasadori amerikan Christopher Hill. I pyetur nëse ka ndonjë deklaratë për faktin se Radojčić ende nuk është i arrestuar dhe i qarkullon i lirë, ambasadori amerikan ka thënë se nuk dëshiron të flasë shumë për këtë çështje. Ai ka deklaruar gjithashtu se ka një proces ligjor që u duke u zhvilluar, prandaj nuk i takon të bëjë ndonjë koment. Megjithatë ka përsëritur atë që zyrtarisht e ka thënë dhe shteti amerikan, se duhet të ketë llogaridhënie. Siç e dini për Banjskën, SBA ka patur një qëndrim shumë të qartë. Një incident i tillë nuk guxon të ndodhë kurrë, potencoi ambasadori amerikan në Beograd. Christopher Hill u pyet edhe për dialogun që Kosova po zhvillon me Serbinë në Bruksel dhe performancën e ndërmjetësuesve që shpesh duket se e kanë humbur kursin me palët. Hill pati fjalë të mira për ndërmjetësuesin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, për të cilin tha se të gjithë ne jemi me fat që kemi një njerëz si Lajçak në dialog, i cili është duke punuar në këtë proces, prandaj duhet ta përkrajmë. Unë jam këtu për të promovuar interesat e SBA-s, por duhet përmirësimi dukshëm i raporteve në rajon, dhe ky përmirësim është në linjë me atë që është duke bërë zoti Lajçak, deklaroi Christopher Hill. Duke folur për asociacionin e komunave me shumicë serbe, ambasadori amerikan pohoi se është sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Hill gjithashtu foli dhe për çështjen e Ballkanit të Hapur, nismë rajonale e Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë, por që Kosova e kundërshton. Unë jam për krahas i Ballkanit të Hapur, ka thënë Hill, duke shtuar se Ballkani i Hapur ka të bëjë me problemet e qytetarëve dhe me investime në rajon. Zëvendës kryeministri i parë i Kosovës Besnik Bislimi ka potencuar se në takim me emisarin Miroslav Lajçak dhe kryeministrin Albin Kurti është diskutuar mundësia e një takimi të nivelit të lartë në kuadër të dialogut në Bruksel. Megjithatë, sipas Bislimit, takimi Kurti-Vučić nuk duhet të ndodhë pa patur gatishmëri nga anë e Serbisë, që ajo të nënshkruaj marrëveshjet e Brukselit dhe Ohrit. Ne mendojmë se pa patur gatishmëri të Serbisë që të lëvizet me formalizimin e marrëveshjeve dhe përkushtimin për zbatimin e tyre, nuk ia vlen të zhvillojnë takime që nuk prodhojnë rezultate, ka theksuar Bislimi. Numri 2 i qeverisë ka radhitur edhe disa nga temat që janë folur gjatë takimit me Lajçak. Në takimi kemi diskutuar disa tema, për domosdoshmërinë e formalizimit të marrëveshjes me aneksin e Ohrit. Tema e dytë ka të bëjë me domosdoshmërinë e masave ndëshkuese ndaj Serbisë. Ne kemi prezantuar argumentat tona.
ka dakordim që është e pa kuptim që Kosovës janë vendosur masat për kryetarët e komunave në veri, dhe Serbis nuk janë vendosur masa as pasurmi terrorist të 24 shtatorit. Tregoj Bislimi duke folur dhe për masat e BE-s kundër Kosovës, teksa ka potencuar se i ka ndorzuar emisarit Lajçak një dokument me 5 faqe, ku si pas Bislimit ka argumenta të mjaftueshme se përse duhet i hiqen masat ndaj Kosovës. Ne mendojmë gjithashtu që krye diplomati Borrell ka më shumë argumenta se sa që duhen për ta deleguar këtë letër dhe mos dërgimi mund të krijojë indikacione që masat po keq përdoren për ndonjë synim tjetër i cili nuk ndërlidhet me skalimin në veri të Kosovës, ka potencuar besnik Bislimi.